Ju përshëndes të dyve. Shëndetje. Kemi dëgjuar gjatë kësaj periudhe të flitet shumë për shëndetin mendor të pacientëve me COVID-19, por duhet të rikthyer vëmendja në një moment caktuar edhe nga vetë mjekët të cilët janë në vijën e parë duke u përballur me këtë. Zoti Demi, si e shihni ju këtë situatë sa i takon gjendjes psikologjike, por edhe rëndimit, ndikimit që ka pasur pandemia COVID-19 në shëndetin mendor të vetë mjekëve dhe infermierëve që e kanë përballur këtë pandemi? Po, është më së vërtet. Punësi shëndetësor, sidomos ato të linjës së parë, konsiderohen jo vetëm një grup vulnerabël ndaj infektimit në vetvete, po konsiderohen nga parimet e organizatës botërore të shëndetësisë, konsiderohen si një grup vulnerabël për të pasur dhe për jetimet më të vështira dhe më të rënda psikologjike të kësaj situate. Janë arsye nga më të ndryshme, sigurisht që një pjesë e këtyre arsyeve kanë të bënë me arsyet e përgjithshme të gjithë popullatës, pasi personeli shëndetësor është pjesë e popullatës, dhe që kanë familjet e tyre, kanë jetat e tyre, i duhet të përmbushin edhe përgjegjësitë të tjera, të cilat janë pjesë e të përditshme së tyre, dhe kjo situatë ka krijuar një ngarkesë të jashtëzakonshme shtesë mbi ta si individ, pa përmendur këtu pastaj dhe ngarkesën, le të themi, e situatave problematike të veçanta të secilit për tyre në punën e përditshme që ato bëjnë në përballimin e kësaj pandemie. Faktorët që mund të ndikojnë në shëndetin e tyre mendor janë nga më të ndryshmit, sigurisht që mund të përmendim një listë për tyre, frika për mirëqenien e tyre fizike, të familjarëve të tyre, të bashkëpunëtorëve të tyre, presioni i rritur lidhje me punën që ata bëjnë, oraret e sërgjatura, apo presioni i lidhur me performimin e procedurave strikte që kanë të bëjnë me shmangjen e infektimit apo manipulimin e aparaturave të caktuara, problemet të komunikimit dhe të ndarjes detyrave të punës në ekip, prania gjatë gjithë kohës në një ambient stresues ku aparaturat apo qofte dhe mjetet e tyre mbrojtëse që përdoren, pra veshjet e tyre, krijojnë një lloj stresi dhe parehatie fizike. Stigmatizimi që mund të përjetojnë, gjithashtu për faktin që ato punojnë në një ambient me një mundësi të lartë infektimi. Pra janë shumë faktorë të cilët ndikojnë në përjetimin në mënyrë stresuese të kësaj situate. Shkojmë pak edhe tek zonja Ziko, pasi Italia, siç e dimë, është një ndër vendet më të prekura nga pandemia COVID-19. Si ka ndikuar kjo tek stafet mjekësore dhe gjithashtu a ka pasur raste që mund të jenë bërë edhe mediatike apo që mund të kenë përfunduar edhe në fatalitete? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Fatkesisht, mbas një viti nga pandemia, jemi akoma këtu duke folur për efektet e COVID-19 mbi gjithë popullatën, më sidomos për personelin mjekësor, ku përfshijmë jo vetëm mjekët, por edhe gjithë personelin që është në vijën e parë me COVID-in. Në këtë rast, flasim për Italinë, në përgjithësi është një nga vendet ku personeli mjekësor është prekur më shumë në gjithë Europën, dhe kjo jo sepse nuk ka pasur një përgjigje të shpejt nga ana e shërbimeve psikologjike, por shpesh nuk ka pasur informacion. Kuindi tani në këtë moment mendoj që me fazën e tretë jemi më të përgatitur për sa i përket ndihmës psikologjike që i jepet personelit mjekësor, dhe efektet e pandemisë në këtë moment janë më të kanë hyrë në janë trajtuar si janë kanë ato akutet dhe ato që janë më fatgjata. Flasim për një lodhje të tejzjashme dhe pikërisht për këtë temë argument kisha shkruar një artikull
sepse kam qenë në kontakt të vazhdueshëm me mjek të cilët si shqiptar dhe italian që punojnë në për spitalet e Italisë dhe mjek të cilët kam pasur specializime të ndryshme nga ato që kërkohen në vijën e parë dhe efektet kanë qenë të njëjta, lodhje të zgjatshme, ankth, simptomë depresive deri në mund të flitë në një sindrom post-traumatike. Ajo që dua të theksoj është që përveç faktit që ndihma që ju jepet mjekëve nga ana e sigurisë fizike, duhet ketë një kujdes shumë të rëndësishëm nga ana psikologjike, sepse është po aq i rëndësishëm sa dhe shëndeti fizik. Këtu, në këtë moment, le të themi që numri është nuk është ai i fazës së parë, po që gjithsesi është i lartë. Dhe nuk flasim vetëm për numra, por janë persona, njerëz që kanë familjet e tyre, kështu që frika dhe është dyfish. Në qoftë se në fazën e parë ata quheshin heronj, në fazat e tjera shpesh dhe janë akuzuar për faktin se nuk kanë bërë mjaftueshëm, kështu që dhe ndjenjat e fajit, ndjenjat e impotencës për të ndihmuar pacientët janë shumë prezente tek personeli miksor. Të bëjmë edhe një kalim të situatës që ndodhet në Shqipërinë. Fakt, si e keni parë ju situatën me mjek dhe infermier në Shqipëri? Ka një shtim të numrit të personave që janë drejtuar psikologëve apo ka pasur edhe tek ju ndoshta janë drejtuar për të marrë edhe ndihmë në këtë aspekt? Sigurisht, nga informacionet që unë marrë nga kolegët e mi, por edhe në kontaktet e mia personale, ka një numër të shtuar personeli shëndetësor që ka nevoj për ndërhyrje specifike, qofshin këto duke pasur seancat të shkurtra, këshillimi dhe mbështetje psikologjike, po ndonjëherë qofshin edhe disa ndërhyrje medikamentoze për të ulur nivelin e ankthit apo të stresit, apo problemet që mund të sjellë ky nivel i shtuar i stresit, që mund të jenë edhe problemet të funksionimit fizik, si pagjumësia, problemet, le të themi, të transformimit të simptomës psikologjike në simptom fizike, si dhimbje të ndryshme të trupit, lodhje, probleme të shtuës kryesore apo dhe probleme të tjera. Është shumë e rëndësishme që ashtu siç i kushtohet një prioritet për mbrojtjen e tyre fizike, qoftë nëpërmjet veshjeve specifike apo edhe nëpërmjet prioritizimit të punonjësve shëndetësor në procesin e vaksinimit, aty mund të kushtohet dhe kujdes nga anja e mirëqenies psikologjike të tyre. Gjatë procesit të punës të tyre, pra gjatë pandemisë, duhet pa tjetër që të krijohet një mundësi ku stafi mjekësor të mund të flasë për gjërat të cilat ato përjetojnë, për vështirësit psikologjike, stresin, ankthin, problemet të humorit, problemet të marrëdhënieve që ato mund të përjetojnë gjatë kësaj situate. Mirë po, është një çështje tjetër që është shumë e rëndësishme. Dhe zonja e përmendi, do të thënë, janë vënë re edhe problemet të stresit të pastraumës dhe kjo do duket akoma më tepër në momentin kur pandemia të filloi të reduktojë, si thua, fuqinë e vet dhe personat e përfshirë në luftën kundër këtij virusi dhe këtij prurës do mund të relaksohen, si thua, nga ky presion i vazhdueshëm, sepse është natyrshme që njeriu në një situatë presioni përpiqet vazhdimisht të funksionojë edhe të performojë dhe në momentin kur stresorët largohen, atëherë do bie në kontakt me peshën e kësaj situatë të shtërgjatur stresuese. Dhe është rëndësishme që në momentin e pushimit të pandemisë apo të zbutjes së pandemisë,
të mund të krijohen struktura specifike për të mbështetur emocionalisht stafin mjekësor. Zoti Demi, të kalojmë edhe një pyetje, ju lutem shkurtimisht zonja Aziko, si mund të vim në ndihmë stafeve mjekësore në këto momente që të ta kalojnë sa më lehtë këtë periudhë dhe të mos e përjetojnë sa i përket edhe ndikimeve që mund të kenë në shëndetin mendor më shumë se kaq? Atëherë, mund të flas për eksperiencën në Milano, janë organizuar shumë shërbime dhe numra falas ku mjekët, gjithë personeli sanitar mund të marrin në çdo moment, në çdo orë për të folur për shqetësimet që kanë. Kështu që ajo përgjigja e parë, dëgjimi, marrja e emocioneve, dëgjimi nga ana e një profesionisti është shumë i rëndësishëm dhe kjo në këtë moment besoj që është e mundur. Dhe nga ana e medias mund të bëhet shumë në këtë aspekt për të dhënë informacion mbi këto shërbime, të organizohen në çdo spital apo qendër ku ndiqen mjekët, një hapësir, një spacio ku ata të kenë mundësi të dëgjohen. Nuk e di, më falni, sepse nuk jam shumë në këtë moment për situatën në Shqipëri, po që mendoj që dhe aty po bëhet në këtë aspekt. Gjithmonë mund të bëhet akoma më shumë. Po, për këtë mund të na tregojë zoti Demi, çfarë mund bëjmë më shumë ne, zoti Demi, për mjekët shqiptar në mënyrë që ta kalojnë pa shumë pasoja në shëndetin e tyre mendor? Po, un pak a shumë e preka dhe në atë gjë që thash më parë, sigurisht ka nevojë për një mënyrë më të strukturuar ndërhyrje në këtë aspekt, pra duke mos e lënë këtë në dorë të, le të themi, të nevojave individuale të personave të përfshirë në luftën kundër koronavirusit dhe të gjetjes nga ana e tyre të këtyre shërbimeve në mënyrë private, por duke ofruar paraprakisht shërbime të strukturuara dhe specializuar pikërisht për këtë situatë. Unë mendoj që kjo është një nevojë imediate nga ana e strukturave shëndetësore dhe atyre vendimarrëse. Një nevojë imediate që urojt merret parasysh. Unë ju falenderoj të dyve për këtë bisedë në Euronews Now. Faleminderit juve. Faleminderit juve për ftesën.